Dikun një 5 orë, 6 orë, i kemi mojt britu kisha, ama Po, mirë. Unë nuk po them që atmosfera, shoqënia e bujt veten, po ti ke qenë në qendër të vëmendjes, veç ti ke fol. Gazi ka njerë ti ka gju sikur. Pa, aha, është për, kur jemi këta njerëz që ti pak a shumë rrin gjithmonë, ata dinë edhe me të centru, të lidhin, të, a din, kjo është një farë, edhe pse s'bojmë na para kamerave, është një gjysmë regjie. Kur ti je me shok që mirë është me këto vica, me këto, ti centrojnë, ti lidhin, edhe gjithmonë shkon rrjedhsh. U konë një herë, është, kur shkoj të dajt, është Orlani, Kalatici, jo, Orlani, Kalatici, Bërvenik. E autobuzat e mram, i gjashve nuk shkoj ke Bërvenik. Unë s'e kom ditë këtë pjesë. Edhe po ata ka të nartë, ata kanë ditë. Kur zhdrypën, u shke për në shtëpia meta veç vetë, ora 6 terr, edhe u dashka me kalu ka vorët e i Te vorët e para, thash, ja be s'ka kur gja me shtujnë që shtu se ti. Tani po një zonë tjetër mas veç dhe shi, fa, s'ka edhe në vartut aty. Edhe tu e s'ka dole, e di e shkela një shtag. Po në krap, mu qel ka pak, këtu, tap. Edhe i thash vete, vish po jetë si pak ma shpejt, vish kërë kom po vete, të në 120 në orë. Edhe i kom ra rekës, kështu, bum. Hina ato, babgjysh, tha, a je tuta? Thash, a, kur hi para babgjysh, qa me bo, qa, bo, këtë, si të që e në re, në atje në rekë, dhe i thash, Ah, besim. Çka ki, a je rat, a je mirë? Po, për zotin, po mirë, shumë, Ja, shumë që faleminderit, diçka ja, nuk të kom në qef qysh, a je lodh rrugës a çka? Jo, mi, Ke harxhu pare, garant një 20-30 euro, ke harxhu. Po dhe, dhe kres tani. Qa, po, unë po nishi ki edhe ke thirrë edhe muzikanta, ke Po, thirrë këto. sot kena, kemi një shok e ka të lindën, kanë më kënu në mramosh, aty dikun nalt. Do, Kush ka me knu? Ti a? Ja, në më kënu s'di, po është Xhavit Vitia, e përshëndes. Po, bravo. Është këngëtar i mirë. Ah, këtë kësi me Shtelia, Ja, me Sharkia. Me Sharkia. E, kush dallimi mes Çitelisë dhe Sharkisë? Kotela ma shumë, edhe në Çiteli kënojnë zakonisht njerëz me zoma të hull, që kanë si e piskosin e ata me Sharkia, po, Që aty është dallimi, a? Po e njek zonën, notën, Sharkia shkon ma nalt, kurse Çitelia është pak ma poshtë. Edhe nuk jam në farë muzikante, nuk i di detajet. Unë. A jo, a? Po, E pse i ngon kur si muzikant? Po loj në ritme tu, influenza me. Edhe kur dalim atë që ngojnë do opera, do shkujnë ata anglezën që shkojnë ke rështi salin, atë, jena ritme që atë frymë, që ato. Une më patën qu një në Londër, mu me ngu me Shtelia, kënëshin për para, jo kondo... Po qaj Xhavit, qaj Xhavit, ai edhe në Angli është, po. E, qaj Xhaviti, e këta kënëshin me Shtelia dhe mur mu besimi, bashkimi me gëzimin. Edhe më qu në Londër, tha, hajde, edhe unë sanin e parë një kongë që veç e kum një, se kështu si emën, Qorrilosi. Edhe, janë e që ata, dring, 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 ma bëj ke gëzimi mu, Qorrilosi. Fap, ja gjushon edhe 10 funta. Kënëshin diçka tjetër.